Knock, knock, are you alone? No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Ha baby, sena një lately shkundu muj së pom edhe dhe I treti Senet po ndrojnë të mu nuk koni njeti Poj është jemi ama jo bashiketi Leti shoqet që të thujnë si javë lejtis Shpejtit harojnë si të bojnë frel për veti Mas leti I shkon mi dhonë fun ma Para se me pas diçka ma shumë na A po t'kujtona t'kom shka këtu dhim jeton këto kona S'kom shka shpjegona veç po sigurona që je mirë edhe me një herë po largona Rrugve me shi Komër shumë ftoftë dhe s'kalla shni Eram rejfart, jetë shpejt s'tu hi Unë e pres mrekulli Apo njesh edhe ti vetun Sigur unë e I tretun Tu e një fajtur vetën Që s'muna me ta ofru Unë e ty jetën e ondrave Shtigjeve tarta, brigjeve t'kaltra Jo distancave t'lakta Lot dhimbje, lot faqet tua t'lakta Serish edhe plaga Oj zemër e thyme Kor s'ko mu këthyme të pru të ndime Veç me zgju kujtime Edhe pse s'ka mu këthyme këshyrë mas shpine E pranoj t'kum lendu A më tash s'po tentoj falje me t'kërku E vet mja rrugdalje në funu kuptu Humbjen me marrë dhe me ta mu largu Deri kur të ma fal Une në për rrug të më smujt me unal Smuj me të fru dashni Pos fjall për shëndarjen të ars Pa ta qare pa dal Krenaria s'po m'lem për me kajt në refren Na mos e cëllën fjall që po e thoma kam dhem Kishe kuptu t'ishe kon kur tem Mos të më në me grushtu Kër e din s'ndrat sen